Çfarë misioni mund të kryejmë ne? Kur deputeti ynë shkon në burg, sepse denoncoj trafikantin Gjeron Xhafa. Ndaj dhe besoj dhe mendoj se opozita do të përmbush këtë mision me qëllimin më të mirë. Opozita në betejën që fillon për mosbindjen civile ka vetëm një synim: rikthim në votë lirë. Por nuk ka zgjedhje me opozitën e burgut. Nuk ka zgjedhje me ndryshkimin e opozitarëve që denoncojnë krimin e kryeministrit. Nuk ka zgjedhje me një kriminal si Edi Rama. Që si përfaqësues i krimit shqiptar ndërkombëtar kërkon të ndërtoj shtete islamike për miliardat e krimit, për të la miliardat e krimit në bankat e ti. Shqiptarë do të zgjojmë, do të zgjojmë. Nuk kam në trima. Ta haroj kush. E kanë faktuar një histori. Cili do që i beson historisë, gjën historinë e këtij populli me 100 probleme, aktet më sublime të trimërisë. Ndaj dhe ju ftoj demokratë e demokratë, ftoj drejtues të Partisë Demokratike të dalin në shesht mejdanit. Saljani është secili prej nesh. Saljani është secili prej qytetarëve. Secili prej opozitarëve. Kriminelve nuk i shtrihet kurrë qafa. Për kundrazi, dhëm për dhëm dhe ball për ball. Shpëtojmë Shqipërinë nga mafia, shpëtojmë Europën nga mafia shqiptare, shpëtojmë të ardhmen e kombit shqiptar. Është rradha jonë o sot o kurrë. Okej, me sa duket kjo është fjala e Zotit Berisha, do shohim më pas se si do të vijojë, nëse do të ketë diskutime, nëse ato do të jenë publike, nëse do të jenë live. Lela, si do të vazhdojë?